paqja duket se është vendosur në parlament kulluri dhe kjo ishte ajo çfarë doja ta mbyllja si pyetje pjesën e dytë për të ta hapur si bisedë pjesën e fundit ku jemi edhe për maksimumi 10 minuta në studio. Paqja është vendosur në parlament, po a le të themi a do të krijojë kjo mundësinë një paqe edhe në opozitë? Tani fatkeqësisht ne kemi 2 vjet gjysmë që bëjmë njëtin debat dhe as nuk lodhemi vetë, nuk lodhen as njerëz me sa duket. Kjo duhet të jetë telenovela më e bukur që s'pa në Shqipëri ne, e PD-s, fatkeqësisht. Dhe më gjata. Dhe më gjata, sa ka që bëri puni. Ka bëri puni, ka qenë më gjatë. Ka të arsim. Jo, jo, telenovela. Po si ishte ka gjata? Ajo ishte film. Dhe kishte action ajo. Po më po kemë vite. Ajo kishte action, karrige kokës, dhunë. 2 vite zgjati vetë. Dhe kjo kishte action. Jo, jo, 2 vite. Më pak. Nëntë janarin e mbam. Mirë, vetëm atë kishte një gjë kulmore dhe pastaj u. Shtator nisi mbaroi në. Jo, më jo. Nëntor, dhjetor. Filloi që kur ta dorëheqën, ditën që ta dorëheqën Nano. Ai më shet sikur. U bë antar partie dhe shkoi te klubi pensionistë dhe filloi vetë. Tani këtu ka se ti e di që njerëzit e paduruar thonë si përfundon ky film. Për ka dy skenar. Një skenar që shkojmë veç e veç në zgjedhje dhe nuk e fitojmë do zgjedhjet si opozitë, kjo është e sigurt, nuk ka dyshim. Kush thot kundër nga dy krahat, për mua ose nxitohet ose bën sikur nuk kupton nga politika. Por dhe i vetmi mundësi është që gjithë opozita dalë me një ekip, me një platformë dhe me një kandidat unik për kryeministër dhe me qeverihje. Siç do të jetë pak, siç ka qenë gjithmonë. Kushtet do të para kushte që çipa i përmendin. Për mua kjo do një para kushte vetëm, nëse be isha të rëqit nga roli protagonisti drejtues, unë besoj që gjithë skenari pas ka 1000 mënyra pasaj për gjithë formula. Formulat nuk janë më problem. Por këtë kusht ne nuk e superojmë dot për shkak të asaj që kemi thënë me mira herë, që është çështja nograte, se nuk është çështja jona fund fundit. Është çështje përgjegjësie publike. Nuk mundet që Partia Demokratike të hyjë në kurs për plasje me SBA-t. E kemi thënë dhe këtë vendim nuk e kemi lëvizur asnjë ditë. Po ju dhe nuk e lëvizim dot. Që ta kuptojmë tani. Ju po i kërkoni Zotit Berisha që dal nga politika kur thoni të rishë. Jo, më jo, të rishet nga roli i tij si kryetar i themelimit. Nuk është puna vetëm roli i tij si kryetar, po do jetë ai për shkakun kandidat për deputet. Po më letër i aty atë, më i themelimit 200 vota rreth tjetër në kaq. Nuk është puna që ju thoni. A do që të jem praktik? Zoti Basha e ka deklaruar që unë e bëj një apas. Po e bëre më një vetë. Edhe në konferencën e parë të serive të lutem, bëj pyetje on fundit që ka filluar. Atë të bëj një pyetje. Jo, jo, po më ndihmoni pyetjen time më. Iku një vit. Po ku u kthye prapë? Zadoreqe. Tani, atëre, po ta themon vendimi i sot. Jo, ta themon vendimi i sot i gjykatës së lartë ka të paktën 5 paragraf ku thotë ne nuk kemi në asnjë rast një dokument të shkruar ku zoti Basha ka dhënë dorëheqjen. Pavarësisht argumentave shkruan gjykata e lartë sot, pavarësisht argumentave të dhëna nga ri themelimi etj. Për këtë që ka dhënë kasetat e televizioneve, kjo në asnjë rast të gjykata nuk mund të merret si provë që zoti Basha ka ikur. Nëse po vetë për aspektin procedural ligjor ke drejt. Edhe organizata e shoqërisë civile që regjistrohen në gjykat njësoj si partitë politike, kur ndryshojnë adresën e zyrës, shkojnë dhe bëjnë të qendrim kanë pasur kur diskutuar kjo çështje. Vendosin adresën e re. I kanë video, unë kam. Jo, kur një parti, Partia e Dytë në Shqipëri, ndryshon kryetarin dhe shkon të regjistrohet. I kanë në YouTube që un kam thënë që Leda Liben nuk është kryetari i PD-s. Sepse funksioni nuk delegohet. Edhe kompetencat substanciale. Te kam thënë si njerëj që kam punuar me ligjin. Ajo çfarë po bëja për paralelizëm ishte kjo. Por praktikisht ai s'ka tetu për të. Zoti Basha dhe këta s'mund më shumë se 500 votë që Basha. Deklaroi, më dëgjoj. Zoti Basha deklaroi që do të rishë në nevojë të drejtojë fare një pas për bashkimin e dy opozitës në konferencën e paradokove për shtyp, duke i hedhur dorashkën e sfidës edhe Zotit Berisha. U po këmbgull dhe njërë të pyetja, kur këta thonë, qoftë Zoti Basha, qoftë edhe të kërkesa që keni ju për Zotin Berisha, kur thoni të bëjnë një apas, do të thonë që dalin nga politika këta, apo të rrinë një apas, se në qoftë se rrinë një apas, nuk e di si zgjidhet ajo dilema që keni ju. Dalin nga politika, se për 2 muaj u mandatin e deputete. Për mund ta humbi tani, po e merë prapë në zgjidhje të arqë. A i sot që flasim, se ti mendonë Alban se dhe kjo ma habit fare tani. Ju mendoni se në qëfë se këta do i diegin mandatin e deputetit, do të lejojnë Berishën të regjistrohet për zgjidhje të arqëme? Nuk e di se... Një njeri që e ka në akuzë, e ka në arrest shtëpie, nuk do ta lejojnë për të skenarët, po Zoti Beleri është burg në Shqipëri edhe po kandidohet nga Nea Demokracia në Greqi. Kur kandidohet? Nuk është. Do vazhdojmë bisedën. Atë s'e di. Atëherë.
Ajo që po them unë është që, nëse zoti Berisha të rriqet nga roli i tij protagonist në vendimarrje dhe në drejtim strukture, formula pasaj ka plot për të bashkuar me federat. U të roqa i më pëse la lulli kër ishte kretar. U të roqa i pëse la lulli kër ishte kretar. Kush u të roqa? U të roqë Berisha, pra e mori partinë zoti Basha. Po? Po, Berisha u të roqë. Edhe prap nuk e la zoti Basha të rriqe i Berisha. Të nuk e dim, mund të këtë qenë dhe kunet. Kështu që... Ka disa versione, Ne të gjithë variantët që të diskutuar. Kështu që, besoj që nëse bie kushti i ndarjes, unë them se krijohen kushtet për bashkim. Dhe pa tjetër që nuk ka asnjëri normal, në dy krahat, normal plas, nuk plas për njerëz që s'kan vota, duan varen të kurizi njërit apo tjetrit, se ka dhe të ne njerëz që nuk e ndjen veten sigurt me i gardë të ndeshme, me listat hapura. Mos kujto se në Partinë Demokratike Zyrtare kanë të gjithë qefë këtë listat hapura. Se është normale fare, në çdo parti. Njerëz që ndjen më të sigurt, mase mund të jenë më aventurierë, si puna ime, thonë që hajde japim listat hymë garë. Ta shohim. Po, koha ka të reguar që së shumë. Kështu që duhet themi këta, bie kushti ndarjes, kërën kushtet për bashkim, pa tjetër dhe unë them që ne jemi vonë me rotacionin në Shqipëri. Jemi shumë vonë, duhet që ndodhë para 3 vjetësh, pikërisht për shkak të modelit gabuar që drejton të opozitën. Dhe modeli largohet edhe me njerëzit që kërën modelin. Duket skenar real ky largimi. Alma, pa, vetëm një detaj, të të vërtetoj këtë. Unë s'kam thënë një herë Berishizmi apo Ramizmi apo Bashizmi. Ka disa modele drejtimi. Një nga ta është modeli autokratik, ose po themi gjysmë autokratik, si duhet, arbitrar. Si ka mundësi, po të marrë rastin e fundit, që e gjithë kryesia ishte në blok pothuajse kundër me kuptimin e Gazbardit dhe Agron Gjek Markës, ata kanë pyetur atyre kanë drejt. Se thu gjërat pa vërtetë, ata votuan. Po të gjërat pa vërtetë. Po votuan. Kur në kryesisë pro, kryesia votoi pro. Jo, Këshilli Kombëtar, jo kryesia. Po votoi kryesia se përpara kryesisë, ajo diskutuan në kryesi dhe pastaj nuk është votuar, ka kaluar pa votë pra. Po ti ke qenë ato struktura dhe di mirë se nuk mund të kalon të identitim pa kaluar kryesi. Nuk duan 3 euro kam varë të rinë të kaj, se nuk i duan, me drejt në vitë. Kryesi dhe i gënë atje. Tashi mos më thua që e duan shumë gazi me Gjek Manga atje. Po shkuri të blogë. Kjo nuk është fakt kjo që po thua e duan asë duan. Fakt se kam folë me gjysë me tyre. Fakt është që është votuar. Më lërë mua gënjen. Kurse pasojë dhe faktit të interpretoj si duash nuk është. Ata që kanë qenë aty brenda e din më misën e të dy. Mos deformot faktit. Fjallën dele nuk e kam thonë, nuk e kam thonë Ndira Pushati. Fjallën dele, mos atetojnë si dele. Që të mos atetojnë si dele? Që është proces demokratik, apo është... Se unë delet nuk e di që nga e dorën. Delet vetëm blegrinë dhe eci mas qobanit dhe kanë e 200 majtas e djathas. Shu ka funksionuar? Një opcion është ajtë. Opcion... Ska, delet nuk funksionë në dyshe. Ne lepër dhe ti mirë si funksionë delet. Në lidhë me... Skena realist, unë një bashkimi opozitës duke kryuar para kushte... Kjo është një temë. Pas ardhjes grupit deputetve të rithemelimi, gjdo debat tjetër që rinis për çështjen e bashkimit të grupit të Bashës me rithemelimin krijon një inflacion shumë të madh. Domethënë është një temë shumë inflacioniste e cila nuk bashkimi bashkimi opozitës, kur, po themi. Po bashkimi opozitës tani ka ngel kjo. Domethënë të vi dhe Basha me grupin e tij deputetëve aty, që do ishte shumë normale, për mua do ishte shumë mirë. Do ishte shumë mirë dhe ka një mënyrë se ajo mund të ikim në kulluri kërkon një gjest nga Berisha. Por përpara se të kërkojë këtë gjest nga Berisha, Basha ka në dorë të bëjë një gjë tjetër, që duhet ta bënte që para një vit e gjys, dy vjetësh, domethënë pas atij gabimi që bëri që pranonte realitetin. Të pranonte Kongresin, kuvendin e Partisë Demokratike të 19 dhjetorit 2021-shit dhe mos ta bënte padin në gjykat. Tani mund shkoi ta tërheqi padin, ja heq nga dora apelit, duke hequr nga dora apelit, ja ka heqë në një farë mënyrë edhe pushtetit, nga dora që të ruaj një mekanizëm mbi opozitën, një mekanizëm të cilin është shumë vështirë opozita të kaloj, sepse s'ka asnjë mundësi ta bëj këtë gjë. Nuk ka asnjë mundësi. Atëherë, nëse ka është provuar që nuk ka asnjë mundësi, domun nuk ka mundësi të kritikoj fare gjyqësorin as përmes numrit të deputetëve, as përmes kuvendeve, as një gjë tjetër domethënë.